Ky është Alilika, fermeri nga fshati Kamenic, i cili është rikthyer mjeteve primitive për të punuar tokën me kal dhe brand hekuri. 73 vjeçari thot se me çmimin e lartë të naftës, koston e lartë të mjeteve motorike, por edhe me mungesën e fuqisë punëtore, është i detyruar që t'i rikthehet kësaj kulture të vjetër, me të cilën ishte mësuar dikur ta shihte tek gjyshi apo babai i tij. Nuk e mendonte kurrë që do t'i vinte përsëri koha kësaj pune të lodhshme, si për të apo edhe për kafshën, por që problemet e shumta që po hasin sot fermerët e ka detyruar jo vetëm atë, por edhe një pjesë të mirë të fermerëve të kryejnë punime në tokat e tyre me krah dhe kafsh. Bëra një kërkesë për 20 orë, më ka ardhur fudakal. Jo, edhe na duket po jemi në mesjet me një vend. Jemi në mesjet. Se ne kemi parë edhe Greqinë, kemi parë edhe shtetet të tjera që ka çdo familje ka një traktor në shtëpi. Po ne s'kemi fuqi ta marrim 15 milion. Po të shumë me kredi dhe unë merja 20 orë ta kësha në shtëpi. S'to ta merja të matë fare, merja të vogël. 20 kohë fuqi. Edhe pse një punë e vështirë dhe as pak e favorshme për një fermer dhe kafshën e tij të punës, 73 vjeçari thotë se brana është shpëtim në një kohë që nuk i përgjigjet askush për të punuar tokën e tij. Branën e hekurit Lika e ka ruajtur me fanatizëm ndër breza, por me keqardhje thotë se është brezi fundit që do e përdor, pasi fëmijët e tij ndodhen jashtë shtetit. Po branë e hekurta janë të mbetura që ku kemi qenë individ, do në para vitit 54, që është bërë kooperativë, ka pasur në të brana. Edhe ne i ripërtërim në këta kovecët, para ca vitesh. I kemi ruajtur, i kemi reguluar gjenë, i kemi berë, i kemi dhe sot dhe kësaj dite në punë. Më vjen turp të alet tokën dirë, se ne kemi qenë punëtorë, nuk kemi qenë dëmbelë. Po do vi kohë që do t'i lemë që do bëjmë, fëmijës janë, do mbetën. Ja mund t'a bëjë një vite dhe 2 dhe 3, se mosha do bëjtë vetën. 73 vjeçari gjithashtu përmend faktin se fermerët në Shqipëri nuk përfitojnë ndihmën e duhur nga shteti. Ai thotë se vetëm gjatë një viti ka përfituar naftë falas, ndërsa vitet e tjera është munduar me mundësitë e tij të pakta ekonomike për të punuar dhe përfituar diçka nga bugjësia. Edhe largimet masive të tërimve dhe e fëmijëve të tij i lidh pikërisht me këtë fakt, pasi këtu të rinjt nuk gjejnë mbështetje. Kjo është mungesë e shtetit për mendimin tim. Flas që nuk jep përparësi bugjësisë. Në fushën e Korçës, gjatë kësaj periudhe sheh shumë fermer që janë rikthyer mjeteve primitive, si diçka e nevojshme për të dalë nga kriza në një kohë kur mundësitë janë të pakta dhe mbështetja është thuajse inekzistente.